Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrin në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Panorama çelet me titullin Varianti i qeverisë, kontributet, ndryshon skema për pensionet. Brenda këtij viti qeveria pritet të ndryshojë skemën e pensioneve për të vetpunësuarit. Amnisti dhe reduktimi i masës së kontributeve. Pascal Milo polemizon me Bekir Metën për luftën dhe Esat Pashën. Historianët jo kamikaz. Historiani i njohur flet për rishkrimin e historisë. Më vjen mirë që Bekir Meta ka pranuar 29 nëntorin. Dita çlirimit, Rama dhe Meta bashk. Majko, ky 29 nëntor më duket i akullt dhe tinzar. Prezervativ të dere këngëtares Elifara, 22 vjeçari përfundon në spital. Zbulohet vendimi gjykatës. Partia Demokratike me 16 amendamente për buxhetin. Propozimet, taks 9% dhe gjysmë pensioni shpërblim. Lista e Luiznit, legalizimet, emrat e 170 përfituesve në Tiranë. Apeli i Kabos, aksidentohet Tinka Kurti, ministra i telefonon artistes. Një opinion nga Prej Zogën mban titullin Një lobim i dështuar që nuk ka krahasim me krimin e kanabizimit. Nga përparim Spahiu, buxheti 2018-ës për tutorët e qeverisë. Nga Josif Papagjoni, në rubrikën Kultur, bëtohet analiza Sadik Bejko mes dashurisë dhe vdekjes në këngët e Solomonit. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, rjeti drogës në Itali, 12 shqiptar në pranga. Operacioni masiv në Bresha, shkatrohet grupi që trafikonte hashash. Rrugët e hashashit që vinte nga Shqipëria. Kapet korrieri në Sicili, arestohen 4 italian. Në Greqi zbardhet dëshmia e shqiptarëve në gjyq. Polici i plagosur, i njoh dy autorët, sherri te parku në Tiranë. Policia shpall në kërkim 23 vjeçarin me nënshtetësi gjermane. Zbardhet dëshmia e efektivit Ermal Bregu, më than pse shikon dhe më qelluan. 8 vite pa marr pagesat. Shteti u ka 40 milion lek borxh akademikëve, profesorët e albanologjisë pa honorare, rreth 300 mijë euro detyrime financiare, flet drejtori i qendrës së studimeve Marenglen Verli. Aluizni, 200 familje që kanë gati lejet e legalizimeve, ndërtimet pa leje. Nga Lorenz Vangeli, botohet opinioni ditës me titull Shqipëria si një kartë krediti për hipokritët. Nga Ben Andoni, Kosova dhe Shqipëria, sa shumë fjalë për ndarjen. Certifikimi mjekve, dalin datat e provimit, dokumentet. Shifra e frikshme, rreth 3000 raste dhune ndaj grave vetëm në 6 muaj. Dita e çlirimit, Meta Rama bashkë për homazhe tek nën Shqipëri, tek varezet e dëshmorve. Propozimet, projekt buxheti 2018-ës, zbardhen amendamentet e Partisë Demokratike sot në kuvend, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Shekulli paralajmëron për mbytje masive. Instituti Gjeoshkencës parashikon rreshje intensive në të gjithë territorin e vendit, nga sot deri më 4 dhjetor. Rreshjet maksimale më të rrezikuara zonat e jugut. Qytetet ku parashikohet të bien shira sa në 6 muaj. Sinoptikani grek apelon shqiptarët që të shtyjnë lëvizjet me automjete në pikat kufitare Shqipëri-Greqi. Ankandi, keshi u fal privatve 200.000 euro për 2 ditë. Investigimi, Eko Tirana, aferat e Erion Velijet me plerat e Tiranës. Si përdoren fondet publike për interesat private? Shfashkruen mediat në Veronat të Italisë për zhdukjen e 400.000 eurove nga firma. Legalizimet, 130 emrat që marrin leje në Tiranë, përfituesit. Projekt buxheti, 16 amendamentet e Partisë Demokratike. Opozita prezanton propozimet për taksën e sheshtë, për ulljen e nivelit të TVSH-s, të tatimit vlerës së shtuar, për rritjen e pagave, pensioneve e tjerë. Vlorë, atentati me minë të telekomanduar, autorët kërkohen edhe në Itali. Panairi, plaçkiten piramidat e qeverisë me mollë dhe domate. Mësues dhe prindër, tekstet e lëndëve janë skandal, duhen rishqyrtuar. Përgjigjet për pyetjen e bërë nga shekulli për cilësinë e teksteve shkollore, problemet që hasin mësuesit dhe prindrit.
Aksidenti, aktorja Tinka Kurti rëzohet nga shkallët, refuzon qeverinë. Aktorja e mirë njohur pas rrëzimit në shkallët e pallatit ka pësuar shembje në të gjithë trupin, i kthen mbrapsht interesimin ministres. Homazhet, Forumi Rinor i Zgjidhjes nderon dëshmorët e luftës nasionale shërbimtare, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, krijimi i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, ngërçi i reformës në drejtësi, zbardhet letra e Metës për Kuvendin. Presidenti i Republikës kërkon nga Kuvendi i Shqipërisë qartësimin e situatës ligjore për zgjedhjen e anëtarëve të rinj të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Për shkak të moskrijimit të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ndodhemi qartazi përpara një ngërçi faktik institucional, por edhe të një vakumi ligjor. Vakumi ligjor është krijuar pasi nuk ka asnjë dispozitë kushtetuese apo parashikimi ligjor që krijon mekanizmin e përshtatshëm që zgjidh këtë situatë të krijuar, thuhet në letrën që presidenca i dërgon Kuvendit. Buxheti 2018-s, Partia Demokratike, 16 amendamente për uljen e TVSH-s, rritje pagash dhe pensionesh. Opozita propozon amendamente që synojnë rritjen e buxhetit për arsimin dhe kulturën, uljen e taksës së qarkullimit, si dhe regjistrimin e koncesioneve në borxhin publik. Editoriali i ditës është shkruar nga Ervis Iljaza, titullohet Amendamentet e Partisë Demokratike për buxhetin, më në fund një akt politik i vërtetë. Përmbytjet në Prag, emergjenca civile japin alarmin nga rreshjet e shiut. Shërbimi meteorologjik paralajmëron 3 ditë të vështira për sa i përket motit, ku zonat më të prekura do të jenë ato në jug të Shqipërisë. Instituti i Gjeoshkencave publikoi hartën me qarqet më të rrezikuara nga përmbytjet. Rama dhe Meta sërish bashkë edhe për 29 nëntorin. Lëvizja Socialiste për Integrim feston veç. Dyshime, dëshmia e policit të plagosur nuk bind, më thamë pse na she dhe më qëlluan. Ngërç është cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Droga drejt Greqis, itinerari ri, është diçitura e karikaturës së radhës. Një koment nga Namir Lapardaja mban titullin Gjyshja. Nga Robert Skidelski, komenti të vërtetë të papërshtatshme për emigracionin. Ekspozita, Dhimitër Vangjeli, një arkiv i shpëtuar dhe i dokumentuar. Në brëndësi të gazetës Mapo, sot është suplementi Mapo Sport, Tirana hakmeret ndaj Vllaznis, Zemaria, fitojmë edhe në Shkodër, Bardeblut fitojmë në Kupën e Shqipërisë, vendos goli i Wellison. I këtë janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Telegraf, afera, nga Shqipëria avulluan 5 miliard euro. Zbulohen të dhëna tronditëse për parat e fituara nga krimi organizuar, nga trafiqet e drogës dhe korupcioni, si u dërguan miliarda në parajsat fiskale, skemat e pastrimit dhe reinvestimit, roli bankave, fitimet nga kanabisi, abuzimet e politikës dhe angazhimi i FBI-s. Përkujtohet dita çlirimit, Meta dhe Rama, homazhe në varezët e dëshmorve, nderim për 28.000 të rënët dhe veteranët e luftës. Lufta antifashiste nasionale shërbimtare dhe ndihma e aleatëve anglo-amerikan. Rëfimi ish korrieri dhe shifranti të divizionit të parë. Ju tregoi njohjen e Mehmet Sheun, letrat sekrete që ai dërgonte, misionin anglez, pakot me Sterlina dhe me Sterlina dhe Flori për luftën dhe si shpëtuam gjatë bombardimit të Tiranës. Një opinion nga Bardyl Berberi mban titullin Festat që na gjetën dhe na lanë të varfër. Nga Maksim Ramohitej, mes shokve Skënderbegas. Shpërblimi ishte për ndjekurve, flet Besim Drejgjoni, në 4 vjet u dhanë vetëm 200 dëm shpërblime, 30.000 familje janë në pritje. Sot debati për buxhetin, pagat, pensionet, çmimet dhe taksat, janë 16 propozimet e Partisë Demokratike, kërkesat për arsimin, bujqësin dhe koncesionet. Nga rubrika Tepsia Vetëm, vinë titujt dy tender pa komente. Në 20 bashki ka 3 muaj që nuk paguhet ndihma ekonomike. Ministri i Linjës tender 200 milion për bileta avioni. Hujsjellsi Tiranë 245 milion lek tender për printimin e faturave të një muaji. Sqaron Fadil Kepi, ja rastet kur pensionistët e ripunësuar nuk paguajnë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Shpërblimi dhe leja për nënat shqiptare që lindin fëmijë jashtë shtetit. Takim madhështor në Selanik.
Konsulja Shqiptare, Pavlina Evro, me rastin e festeve të 28 dhe 29 nëntorit, kam mbledhur së bashku qindra emigrantë shqiptar, gazetarë të shtypit grek, përfaqësues lokal dhe të trupit diplomatik. Mozaik dhe aktualitet, intervist nga shtetet e bashkuat Amerikës me kampionin Erkan Qerimaj, të shtunën hy në garë për të marrë medaljet. Aluizni, lista me 171 persona nga Golemi, Luzi, Rogozhina dhe fshatrat e Kavajës që kanë lejet gati. Aurel Thëllimi, pasionin e ktheva në profesion. Enver Cakaj, kush e ka njohur Fejzi Malin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, që let me titullin Korbat, është një analizë nga Viktor Malej. Krakëllimet lufnëzitëse të korbëve politik dhe opozita revanshiste që kërkon pushtet pa pikën e moralit. Pasi e pan se dështua në pengimin e reformës në drejtësi, tani derdin lot krokodili dhe në thonë se reformën mund dhe duhet të bëjmë vetëm ata. Leckat e përdorura dhe të keq përdorura politike nuk mund të shërbejmë për fshirjen e syzeve me të cilat shikohet dhe projektohet e ardhmja. Nga Arbenduke vinë vargjet nga jashtë dhe vinë shpëtimi, dhe ky është misioni mundur nëse ka ndodhur krijimi. Nga Mero Baze, artikulli shfarëshiet pas betejës anarkiste të opozitës kundër projektit 1 miliard euro. Nga Epidam Zeqo, shqiptare dhe portreti heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Ekskluzive, emërimet e reja, vendet vakante, mësuesit që duhet të konkurojnë. Fazat e konkurimit për vendet e lira të punës në shkollat nëndvjeçare dhe në gjimnaze për vitin 2017-2018. Nga Kristo Thanasi vjen artikulli Roskovec, këneta e zezë plot me mistere, asnjë studim. Nga Qani Duraj, pjesëmarrja e grave në luftën antifashiste dhe roli i tyre, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Koha Jon, sot duel dhe sherr në kuvendin e Shqipërisë. Paralajmërimi i opozitës, do bëjmë gjithçka për të shkurtuar mandatin e qeverisë së lidhur me krimin. Lëvizja Socialiste për Integrim ka paraqitur disa amendamente, ku tre më kryesorët janë ulja e TVSH-s për biznesin e vogël, ulja e TVSH-s për produktet e shportës, bërja zero e taksës për banesën e parë. Dita e çlirimit, presidenti dhe kryeministri nderojnë dëshmorët e kombit. Homazhet, kryemadhi, 29 nëntorin a mëson se në një betejë nuk kanë rëndësi numrat, por përkushtimi. Një analizë mban titullin Brukseli deri tani fjalë dhe jo para. Kina ka gati thesin, por po i hedh në Serbi. Kryeministri Rama premton fermerve, do marr fund bujësia e lëmoshave. Erjon Veliaj, bashkimi më i madh është ai mes njerëzve. Motorist nga Kosova dhe Shqipëria takohen në Tiranë. Kreu i deputetëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili, reforma në drejtësi ka ngecur. Deputeti i Partisë Demokratike Shehu, marrëdhëniet me Greqinë janë në pikë negative. Sekretari Amerikan i Shtetit Rex Tillerson, të braktisën armiqësit në Ballkan. Nga Lorenz Vangjeli botohet opinioni me titull Shqipëria si një kartë krediti për hipokritët. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Sot, qelet me titullin Sot vendoset fati Adriatik Lallës, Edi Rama konsultime deri në minutat e fundit për emrin e ri. Partia Demokratike dorëzohet për ballë mazhorancës. Nis përçarja Basha Kryemadhi, Lëvizja Socialiste për Integrim refuzon skenarin e përgjimeve dhe dosjeve sekrete, partit me qëndrime të ndryshme sot në parlament. Zbardhe në raportet e komisioneve për buxhetin, rritën pagesat e papunësisë dhe pensioni invaliditetit, 200.000 familje në sit nga reforma e ujit. Zbardhe plani qeverisë për hapjen e negociatave, listë në Bruxelles me emrat e zyrtarve të korruptuar, monitorim gjykatave dhe prokurorive. 73 vjetori i çlirimit, Rama Meta, homazhet e varezët e dëshmorve, distancohet nga ceremonia Monika Kryemadhi. Nisë reforma në inspektoriate, 1300 persona njoftohen për nisjen e testimeve, ja kush rrezikon vendin e punës. Zvaritja organeve të drejtësisë, mbyllen aplikimet për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, lufta ndaj korrupsionit nisë me Byron e Hetimit. Linja e interkoneksionit Shqipëri-Kosovë rrezikon dështimin. Kontrolli i Lartë i Shtetit zbardh abuzimet me projektin që përfundoi 3 vite gjysmë pas afatit. Një koment nga Hyçmet Zane me titullin Kujtesë për drejtësinë e munguar të të vrarëve nga diktatura.
Nga Ilir Vata, reminiscensat e diktaturës solën sërish diktatorin. Nga Sokrat Ndreshka, njeriu nuk zotron pasuri, pasuria zotron njeriun. Dokumentet e CIA-s ja pasoja që soli në Shqipëri denigrimi figurës së Stalinit. 1 në 20 shqiptar ishte spion. Shtetet e Bashkuara të Amerikës planifikuan edhe sulm bërthamor. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Basha lëbon kundër Shqipërisë ditën e pavarësisë, po nxit konflikt me Greqinë. Takime me kundërshtarët e bisedimeve Kocijës Bushati. Pesha reale ironisë therse të lus ndaj Bashës në faqen zyrtare të ambasadës Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe mesazhi për blerjen e fotos. Djali Fariballiut për pagesat e Partisë Demokratike nga offshore. Partia Socialiste sulmon Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I shërbej Shqipërisë, Rama preket nga fjalët e ushtarakëve. Gjaçka, 4 dekorata për ata që shërbyen si heronj. Amendamentet. Partia Demokratike fillon fushatën nga rritja e pagave tek shpërblimet dhe kërcënon balla Bashës, pastrove para me kompaninë offshore. Nga Merobaze botohet artikulli Beteja anarkiste e opozitës kundër projektit 1 miliard euro. Nga Lorenz Vangjeli, Shqipëria si një kartë krediti për hipokritët. Nga Artur Ajazi, me amerikanët shpate lul. Nga Flutura Aqka, monologu i Skënderbeut në pas shpinë, i janë ngatruar zorët atë dheut. Qeveria Ismail Qemalit planifikon të konçension për tram elektrik. Antena brenda familjes, Tritani shpjegon emocionet, si ka festuar festën kombëtare në Athinë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, buxheti 2018-s, si shpella Alibabës. Buxheti 2018-s është ambalazhuar me letër në atriban për të dukur si buxheti mirëqenies së shqiptarëve, por në fakt është si shpella Alibabës, ku Edvini po synon të pastrojë paratë e pista të korura nga kanabizimi i vendit, nënvizon në faqen e parë gazeta 55. Basha, Partia Demokratike gati të frenojë projektin kriminal të Ramës me buxhetin e pastrimit të parave të pista. Sipas kreut të opozitës, skema e buxhetit e majorancës është një skemë mafioze. Nështë të theksoj se Partia Demokratike është gati të frenoj projektin kriminal të Ramës me buxhetin e PPP, partneritetit publik-privat, që kreu demokrate për këthen pastrimit të parave të pista. Të bëjë gjithë shka brënda apsirës në ngusht parlamentare për të shkurtuar mandatin kësaj qeverie që ka lidur fatin politik me interesat kriminale. Deklarata, miliarda lek të konçensioneve apo skemave korruptive duhet shkojnë për shumicën e shqiptarve dhe aty ku vendi ka më shumë nevojë. Partia Demokratike propozon 16 amendamente për buxhetin e 2018-s, nga rikthimi i taksës së sheshtë, ulja e taksës për qarkullimin dhe TVSH-n, deri tek regjistrimi i koncesioneve si borxh publik. Paralajmërohet për mbytje, qeveria kujdeset për të shpëtuar serrat e kanabisit, asnjë ndihmë për shtëpitë rrezikuara të shqiptarëve. Turqia, destinacion i ri i kanabisit shqiptar. Me gamashtrimi me kompaninë e pastrimit Eko Tirana, Erjon Veliaj pasuron klientët me kompaninë Fasad. Nga Eden Babani nga Brukseli vjen artikulli Festa Kombëtare u përjetua si muzikë crescendo në mesin e diasporës shqiptare të Belgjikës. Persekutori veteran në Shkodër pretendon se kur ishte 7 vjeç ka vrarë 300 gjerman, por i shpëton goja se ka vrarë në komunizëm. Sekretari Tillerson, Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbeten të përkushtuara ndaj sigurisë në Europë. Nga doktor Bojar Leske në rubrikën Forum vjen në artikulli një udhërfyes i kujtesës historike, Traktati i Shtetit Komb dhe Shqipërisë Evropiane. Është një vështrim mbi librin Shteti Komb, domosdoshmëri historike e autorit Asgan Hakley. Një dosje nga Kastrio Dervishi sjell titullin 29 nëntori, dita e parë e robërisë komuniste. Në vitin 1982, edhe diktatorja pranonte se lufta në radhë të parë ishte çështje pushteti, për vendosjen e komunizmit dhe jo çështje pushtuesi. Është diçka që shkruhet në faqen e parë të gazetës 55. Gazeta Ballkan, ligj i ri, taks progresive për të gjitha të ardhurat, skema që do të zbatohet. Rritet pesha e tatimit për të ardhurat mujore mbi 160.000 lekë. Për këtë ligj, ekspertë të Ministrisë së Financave dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar kanë 2 vjet që po punojnë. Udhëzimi i Institutit Sigurimeve Shoqërore, si llogaritet pensioni për burrat e gratë, kushtet e përfitimit dhe dokumentet që duhen.
taksa për shtëpit, zbardhet formula sa lek do të paguani. Si i trajton Shqipëria të papunët, vetëm 6.9 të papunëve marrin përfitime, jemi të parafundit në kontinent. Të vetë punësuarit, akses më të lartë në kreditim. Aplikimet e vitit 1995, sot dita e fundit për pronarët që duhet plotësojnë dokumentat, lista me emrat që humbasin kompensimin. Projekt buxheti, Partia Demokratike dorëzon në kuvend amendamentin, të rritet dëmshpërblimi për ish të përndjekurit. Ndryshimet në kod, për masën e gjobës vendos polici rrugor. Kryeministri Rama, fonde për të rinj me projekte inovative. Një opinion nga Gazmend Kaplani mban titullin Shqipëri, vitin tjetër me më pak kopuk, hajdut, të varfër dhe patriot që lomotisin. Nga Pandeli Majko, ky 29 nëntor më duket i akull dhe tinzar. Nga Arben Lalla, djem qam të din që Rama dhe Thaçi nuk e zhveshin pallën për qamërin. Klubi Balkanit, nga Artan Fuga, vjen artikulli nuk jam as militant, as në punën servil. Nezhmia Hoxha, letër veteranëve, shokët dhe shoqet tona dhanë jetën ende pa dashuruar. Nuk mbahet partizani, kam vrarë 300 gjerman me dorën time, me styre dhe Amit Matjanin. Deklarata Nikol Ivanajt, Turqit nuk mund të na marrin ndërgjegjen zemrën dhe armët tona, është një artikull që vjen nga Aurens Bebja. Këshilla mjekësore, shkaktari i kancerit që mund të jetë edhe ilaç, janë titujt e faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Standard, taksa plot, xhepat bosh. Shqipëria me pagën më të ulët mesatare në Evropë. Ku është rritja ekonomike e qeverisë? Sipas Instat, paga mesatare mujore bruto për një të punësuar me pagë sipas grup profesioneve dhe gjinisë në fund të vitit 2016 ishte 45.825 lekë, rreth 334 euro bruto dhe 290 euro neto. 29 nëntori, krerët e shtetit kryen omazhe për 73 vjetorin e çlirimit, rishfaqje nostalgjike të diktatorit. Lubonja, data 29 është një festë e komunistëve. Foto e diktatorit duhet të ndalohet me ligjë. Kryemadhi, nderojmë sakrificën e 28.000 dëshmorve që donin një Shqipëri të begat. Partia Demokratike me 16 amendime për buxhetin, 15% të vëshë për shportën, të jepet gjysmë pensioni për pensionistët për festa. Reagimi Majkos, nga të dyja krahët e kufirit, Shqipëri-Kosovë ka nga ata që nuk e duan hapjen e kufive. Në Brescia, Itali, kokain nga Holanda, marijuan nga Shqipëria, kapet grupi trafikant me styre 12 shqiptar. Gomonia me 1.6 ton kanabis, dëshmon shqiptarët e arestuar, vetëm Ngarkoja, lije në burg. Makina në erë, atentatin në Vlorë, flasin familjarët e Inez Zajrulla, nuk ka lidhje me dy vrasjet e bujshme. Emergjencat civile, Shqipëria rezikon për mbytje, shira të rëmbyshëm nga sot deri në fundjavë. Gazeta Blisk, që mund të mësojnë zviceranët nga shqiptarët, familja do të thotë gjithçka, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi, Lëvizja Socialiste për Integrim nderon 29 nëntorin. Kryemadhi, të përmbushim amanetin e dëshmorve për një Shqipëri evropiane. Kryetari e Lëvizjes Socialiste për Integrim, këto data të shënuara të jenë ditë reflektimi për klasën politike, për të çuar deri në fund amanetin e të gjithë atyre djemve dhe vajzave që dhanë jetën për lirinë e Shqipërisë. Kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, intervistë në Fax News, Petrit Vasili, buxheti riciklon varfërinë, qeveria të reflektoj dhe të votoj amendamentet e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Të dhënat e përditësuara, shifrat, Shqipëria me pagën mesatare më të ulët në Evropë, bie në krahasim me 2016-ën. Po kthehemi mbrapa, ulet niveli arsimor në vend, rritet numri personave vetëm me arsim 8-9 vjeçar. Organizata Botërore e Punës, studimi ILO, Shqipëria larg të qenit një shtet social, vetëm 6.9% të papunëve kanë asistencë. Autoritetet italiane ngrenë alarmin, sekuestrohet sërish drogë nga Shqipëria në Sicili, kapet dyshja italo-shqiptare. Festa e çlirimit, Luan Rama, 29 nëntori, dita e fitimtarve të lirisë. Brem Lari, vepra e luftës antifashiste nacional çlirimtare, frymëzim për të gjithë ne, janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport, revansh Bardhe Blu, Tirana jep leksion Vllaznisë.
hakmere në krye qytetasit, Shkodranët me një këmbë jashtë kupës së Shqipërisë. Greca dhe Wellison vullosin fitoren, Zemaria, i mundim edhe në Shkodër, i pret Kuksi në turin tjetër, Gjoka, skambaruar. Këngëtarja shqiptare shantazh ylli të Milanit për 250.000 euro. Itali, shërë të Juvja, tre të huaj duan largimin. Spanjë, babai flirt me Realin, ja si do paguhet Neymari. Angli, City fiton ekstrem, Chelsea dhe Arsenali, okej. Gjermani, Lewandowski akuzon, Ancelotti na dëmtoi. Intervista, Borja Valero, tek Interi më trembim penaltit. Ndeshjet, flamurtari luan tenis, Skënderbeu kursehet në Lezhë. Ish trajneri, shkarkimi, debjazi e dyshime për ekipin. Prifti Korçar, shpërtheva padashjen dhe Partizanit. Reagon Advangel Terezi, jam tifozi Skënderbeut, ishte fyrje pa qëllim ndaj të kuqve. Një analizë mban titullin Kriza e futbollit fjerak, specialistët, Apollonia e dështuar, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin tonë të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Por më parë do të thoja regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.